Një 33-vjeçar është arrestuar nga policia e Tiranës, pasi ka rezultuar se ai është autori i vjedhjes së një shumë parash në banesën e babait të tij, në rrugën Riza Çuka në kryeqytet. Sipas të dhënave nga policia, Hëskana, teksa nuk ka konstatuar kasaforte në vendin e saj, ka lajmëruar policinë. Por hetimet kanë zbuluar se në banesën e fjalë nuk ishte thyer apo prishur ndonjë sënd që ka shtyrë më shumë dyshimet se ngjarja ishte realizuar brenda familjes. Pikërisht pjesë të hetimeve të policisë u bë dhe djali i cili u mbajt në vëzhgim nga uniformat blu. Pas përgjimeve dhe vëzhgimeve është bërë marrë në pyetje e tij ku pavarësisht se në fillim e ka muhuar, ai e pranoi autorsinë e krimit. Pas dëshmisë sa e ka treguar policisë se vjedhjen në banesën e babait të tij e ka kryer i vetëm. Dhe këtë veprim e ka bërë me pretekstin se kishte disa borxhe. Pas dëshmisë 33-vjeçarit, ai ka treguar dhe vendin ku kishte lënë kasafortën ku gjetën vetëm një shumë e parave. Sipas dëshmisë, edhe të krye familjarit, në kasafort ishin 27.200 euro, 11.000 pound dhe disa shuma të konsiderueshme në lek dhe aksesorë të ndryshme floriri.